Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live. Jemi si çdo ditë bashkë me Florin, transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e Top Channel. Këtë të premte, në fakt do ta shohim këtë, le të themi, këtë 2 orë të programit në mënyrë sa më pozitive që të jetë mundur, dhe në fakt ka dhe një lajm shumë të mirë që do t'ua them menjëherë, vendim nga ana e kryeministrit Edi Rama për të, le të themi, zgjeruar fashat e orarit të lëvizjes, duke nisur që nga java e ardhshme, për shkak edhe besoj edhe të kushteve dhe të rrethanave ku ndodhemi. Do të kemi intervista të shumta, lidhje të drejtë për drejta, me styresh dhe një nga legjendat e muzikës popullore shqiptare, por nuk po ju zbuloj të gjitha. Do të kemi një diskutim shumë interesant për sa i përket lojrave, video lojrave, që duhet thënë në karantinë dhe në izolim gjithmonë më shumë njerëz, mes tyre dhe të rinj dhe fëmijë, le të themi që janë bërë të fiksuar, shpenzojnë shumë kohë pas lojrave, pas këtyre lojrave që ndonjëherë bëhen edhe problematike, madje mund të arrijnë deri në atë pikë që të shkatërrojnë jetën e të rinjve. Të gjitha këto do t'i diskutojmë në pjesën tjetër të programit. Por më lejo ta nis me vendimin e Ritë, me që sapo doli, le të themi. Ti informojmë lidhje me aktualitetin. Tek statistikat dhe dënat më të fundit. Është një vendim shumë i gjatë, le të themi, që e ka publikuar kryeministri Edi Rama, nuk do të lexoj të gjithin. Pjesa më e rëndësishme është kjo, që në kushtet kur kurba e infeksionit është më e ulët se pritshmëria jon më optimiste, si rezultati masave të forta që kemi marrë në kohën e dur dhe rezistencës fantastike të popullit në unitet me shtetin, thot gjithmonë kryeministri Edi Rama, ka një sër vendimesh, mes të cilas do të zgjerojmë duke nisur nga dita e hënë fashën orare të shërbimeve ushqimore, farmaceutike dhe bankare deri në orën 17:30, pra deri në orën 5:30 pasdite. Dhe do të publikojmë, thot ai, fillim javën e ardhshme, paketën e zgjeruar të mbështetjes financiare për të lehtësuar drejt për drejt bizneset e vogla dhe natyrisht punonjësit e bizneseve të mëdha, dhe ka disa, natyrisht po të futeni në Facebookun e kryeministrit, janë të detajuara të gjitha, le të themi, të gjitha detajet e këtij vendimi. Po më rëndësishme është që do të zgjerohet fasha orare, do të kemi mundësi që të mos nxitojmë brenda orës 1 që të gjithë me vrap të bëjmë ato detyrimet, shërbimet e tjerë. Ky është lajm i mirë se kemi parë foto, na ka dërguar dhe foto në redaksinë e Shqipëria Live, ku shohim njerëz të cilët janë të grumbulluar normalisht për të marrë një shërbim bankar apo për të shkuar dhe për të bërë pazaret. Pra do të zgjerohet koha e lëvizjes, e lirisë për të qarkulluar. Gjithsesi, ndalemi pak tek aktualiteti, si kanë shkuar shifrat me COVID-19, me këtë pandemi. Kemi shkuar në 416.000 zyrtarisht të infektuar në vendin tonë, ndërkohë që kemi 23 viktima në total, kemi 182 të shëruar në total deri më tani, dhe vetëm në 24 orë të fundit duhet themi që janë shëruar 17 pacient. Ky është lajm pozitiv, sa më shumë që shtohet numri, aq më shumë lumturohemi dhe ne, dhe sigurisht mbahet konstant numri i atyre të cilët janë të infektuar, kryesisht sigurisht, ndoshta më e mira do të ishte që të ulej. Në 24 orët e fundit janë testuar 162 persona të dyshuar, për të cilëve janë konfirmuar 7 raste të reja me COVID-19. E shihni gjithashtu dhe në tabelën që kemi paralelisht në ekran, aktualisht 56 të shtruar, 6 pacient në terapi intensive dhe 5 persona të intubuar. Dua të ndalem dhe diçka tek harta, siç e shihni tek vendet, duket se kryeson Tirana, por nga ana tjetër Shkodra ka shkuar me 49 raste. Një thirrje ndoshta më specifike do të shkoj për qytetin e Shkodrës, ku edhe ne do të kemi lidhje, siç tha edhe Erjona, me absolutisht një legjend të muzikës shkodrane. Patjetër, fokusohemi pak sekonda edhe tek panorama globale, tabela që ju tregojmë çdo ditë në fakt për sa i përket numrit të infektuarve, por edhe për hapjen e COVID-19 në mbar globin. E shohim paksa, atëherë janë 1.618.466 raste në total, prej tyre 96.928 kanë humbur jetën, pra po afrohemi shifrës prej 100.000 viktimash në mbar globin, dhe 362.682 janë personat e shëruar. Po ta vini re, edhe numri i territoreve tashmë ka shkuar 215. Pra çdo ditë që nga fillimi i javës e kemi nisur me 212 dhe tashmë jemi me 215 territore. Çka do thotë që virusi vazhdon të përhapet edhe në vende të tjera. Vazhdojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës të jenë në krye të kësaj tabele për fat të keq, gjithmonë me numrin më të lartë të rasteve. A mund të themi që ka gati 1/3 e të gjithëve? E totalit kryesor? E totalit, po, është e vërtet. Ka numrin më të madh, duke pas parasysh edhe që është një popullsi shumë e madhe. Dhe në fakt aty vazhdon me një ritëm të jashtëzakonshëm rritja e të infektuarve, por
Ne kemi prekur dhe do të vazhdojmë të ndalemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po shoh dhe tabelën e fundit për të gjithë ata shqiptarë të cilët na ndjekin nga Kosova, shqiptarët e Kosovës, ka shkuar në 224 numri i rasteve të infektuar në Kosovë, 6 janë viktimat nga COVID-19 dhe 20 diku te 12 në mos gaboj ishin ata të cilët janë të shëruar ose 22. Do të duhet edhe një herë që të presim tabelën, megjithatë ky është lajm i mirë që nuk duket sikur numri po shtohet aq shumë dita ditës. Patjetër. Por ndalemi tek le ta nisim me intervistat, me të gjitha temat që kemi vendosur të trajtojmë gjatë ditës së sotme. Tham, do të përpiqemi të jemi sa më pozitiv dhe të shohim le të themi situatat më të bukura të gjithë kësaj pandemie, izolimi, karantinimi. Le ta shohim me një sy tjetër. Do të shkojmë në Lezhë. Në fakt bëhet fjalë për gjyqtarin ansor të fushës së Blert, Ridigert Çokajt, i cili ka zgjedhur që të lë atë xhaketën e zezë e fushës së sportit dhe të vesh mantelin e bardhë për të qenë në shërbim të atyre të cilëve janë në situatë të vështirë shëndetësore. Në urgjencën e Lezhës, ai ka vendosur që të shkëputet edhe nga familja ku ka bashkëshorten dhe fëmijët dhe të jetojë vetëm, pikërisht për këtë arsye, për këtë gest kaq fisnik. Megjithatë ne kemi në këto momente Rigertin. Përshëndetje, si je? Përshëndetje gjithëve, mirë si jeni ju. Ne mirë, po ti realisht ke bërë një gest shumë fisnik. Si e more vendimin për të lënë ndoshta punën tënde si gjyqtar në fushën e Blertë dhe për t'u rikthyer profesionit të bluzave të bardha? Atëherë për neve është një situatë jo zakonshme, sidomos për neve që jemi sportista, se jemi mësuar në regjim tjetër, jemi mësuar me sport çdo ditë dhe çdo fundjavë, por duke parë situatën që po kalojmë dhe gjithë kjo pandemi që na ka kapë edhe vendin tonë si gjithë botën, kemi vendosur sakrifikojmë, kemi lanë me një anë për momentin sportin dhe jemi përkushtuar në mënyrën maksimale, sepse fundin jemi misionar që kur kemi marrë këtë profesion, dhe jemi përkushtuar që të shërbejmë sa më mirë gjithë njerëzve nevojë dhe gjithë rrethit Lezhës ku unë edhe aktualisht punoj. Ridigert, të mungon fusha e Blertë dhe tani kalon në një situatë tjetër ku fluksi është shumë i madh në fakt në spitale. Atëherë fusha Blertë na mungon shumë sepse thash edhe një herë nuk jemi mësuar, rutina jonë ka qenë gjithmonë vetëm çdo ditë sporti dhe fundjavat ndeshjet, emocionet mjaft pozitive që na dhuron ajo lojë e magjishme. Por duke parë këtë situatë kemi sakrifikuar, jemi larguar nga familje, unë kam rreth një muaj që nuk takoj bashkëshorten dhe fëmijët, është shumë e vështirë. Por të thash dhe një herë, jemi përkushtuar maksimalisht me gjithë personelin e urgjencës, stafit, spitalit me ambulanca dhe gjithë nga dishmëri numër 1 që të shërbejmë sa më mirë. Të drejtën emocionet që dhuron sporti dhe emocionet që kemi këtu te spitali janë komplet të ndryshme, por duke ju qëndruar sa më pranë njerëzve nevojë dhe pacientave mundohemi që të bëjmë maksimumin dhe të arrijmë rezultate sa më të mira që mos kemi dhe humbje jetës njerëzish dhe pacientët jenë të kënaqur nga shërbimi jonë. Patjetër, ky është qëllimi kryesor, të kemi sa më pak viktima në gjithë këtë situatë ku ndodhemi. Po na thuaj pak, besoj komunikon për ditë me fëmijët. Sa të vegjël janë? Komunikimi është nga telefoni, siç po komunikojmë tani bashkë me juve, ashtu dhe komunikoj me bashkëshorten dhe fëmijët. Goca është 8 vjeç dhe djali 6 vjeç. Është një çik situatë e vështirë sepse çdo ditë si ja ke shpjeguar këtë? Nuk e kuptojnë shumë mirë ato çfarë po ndodh. Këtë po them, nga që janë dhe të vegjël. Si ja ke shpjeguar gjithë këtë situatë? Po çdo ditë ato më kërkojnë se nuk vjen në shtëpi dhe ja u shpjegoj që është një grip që babi që nuk don që t'ja u kalojnë juve dhe në këtë mënyrë i ka marrë një çik të distancuar. Çfarë tha bashkëshortja Ridigert momentin e parë që i the do më duhet t'i rikthem profesionit të infermierit edhe të mos vimën në shtëpi, të paktën për këtë muaj? Bashkëshortja me kupton më mirë sepse është edhe në njëjtin profesion me mua, punon në maternitetin e spitalit Erjona të Lezhës. Ajo e kupton më së miri, por pjesa më e vështirë është ja u shpjegosh fëmijëve, kështu që kemi zgjedh këtë model që thjesht një grip i zakonshëm se babi nuk don t'ja u kaloj juve. Ndoshta nuk e mendove në një moment që të distanconit fëmijët dhe të paktën me bashkëshortet që ndronit bashk, ndoshta një i afërm që të mund t'ju ndihmonte në këtë situatë se të dalësh i vetëm në shtëpi, besoj që duhet jetë e vështirë edhe për ty.
Shumë e vështirë është, por duke parë që edhe për të mirë të fëmijëve dhe të familjes ishte me pranueshme që bashkëshortja të rrinë me to dhe unë të vazhdoj të shërbej në spitalin rajonal Lezhës në urgjencë. Po ashtu nuk jam vetëm unë, janë edhe disa kolegë tjerë që të njëjtën gjë kanë zgjedhë. Janë distancuar nga familjet, vetëm që të jemi maksimalisht përkushtuar tek puna jonë këtu dhe të shërbejmë më së miri. Ridigert, si të duket ky rikthim ndoshta në botën e mjekësisë? Sa kohë kishe që ishe shkëputur? Jo, unë nuk jam shkëputur nga urgjenca, por kjo që kemi zgjedhur tani është që të shërbejmë edhe më rare të zgjatura dhe sa herë ka nevojë urgjenca që të ndihmojmë edhe kolegë tjerë, që të punojmë sa më shumë dhe të jemi sa më shumë në numër që çdo gjë të jetë nga dishmëri maksimale dhe mos mungoj asnjë gjë për shërbimin që do i bëjmë pacientëve dhe njerëzve në nevojë. Dhe po situata në qarkun e Lezhës si është? Situata këto 2-3 ditë të fundit është më e qetë, numri i të smurëve dhe pacientëve që kanë kërkuar shërbimin me ambulanca dhe shërbimin në spital ka rënë, ndjeshëm. Kjo do të thotë që pak a shumë të shkojmë drejt një situate të normalizimit. Ndoshta do të duhet dhe të pyes cila është gjëja e parë që do të bësh pasi të mbarojë gjithë kjo situatë. Gjëja e parë që do bëj është të shkoj të bashkohem me familjen time, është më se normale. Për qafime dhe puthje. Do fillojmë dhe programet stërvitore patjetër. Gjëja e parë që është përqafimi i fëmijëve dhe bashkëshortes. Pastaj do fillojmë programin ton stërvitor dhe gjithë ato që i kemi lënë një çik pas dore, që të rikthehemi edhe jetës sportit dhe jetës të arbitrimit që na mungon vërtet shumë. Megjithatë, aty je mësuar që të ngresh kartonin, në këtë rast besoj ka gjatë gjithë kohës punë skuadër, të gjithë jeni bërë bashkë për një të mirë të përbashkët. Po, këtu në rrethin e Lezhës dhe në urgjencën e spitalit Lezhës vjetër një gatishmëri maksimale, duke filluar nga mjek, infermier dhe sanitarë të urgjencës, gjithashtu është edhe gatishmëria maksimale e shoferëve të ambulancave, gjithashtu janë edhe reparti i radiologjisë, kur bëhen ekzaminimet raste që vinë me Covid, që do thotë një tërësi, funksionon si një tërësi, si një trup i vetëm dhe me gjitha masat mbrojtëse, realisht jemi në kushte normale dhe kushte shumë të mira. Megjithatë ne e thamë dhe në hyrje të programit, sot do donim që ta mbanim në një atmosferë pak më pozitive dhe me humor do të pyesja për kë do ngrije kartonin e kuq ose ndoshta atë të verdhin në një situatë të tillë. Në një situatë të tillë nuk do përdorja kartonin e verdh, vetëm kartonin e kuq për këtë pandemi të rrezikshme që na ka ardhur, Covid-19. Do jepim direkt karton të kuq që ta largohet sa më shpejt dhe të rikthehemi jetës normale. Do t'i ngrinim të dy në të njëjtën kohë. Ne të falenderojmë shumë. Dali jashtë loje me njëherë. Absolutisht. Të falenderojmë shumë. Edhe urojmë që sa më shpejt përfundoj kjo edhe ti të takosh familjen tënde se një muaj të qëndrosh më vete edhe sigurisht pa i përqafuar dhe pa i parë. Sakrificë shumë e madhe duhet thënë. Ndalemi në një tjetër moment, unë e përmenda në fakt që në fillim të emisionit, duke qëndruar sa më shumë në izolim, është rritur le të themi interesi dhe kemi gjetur të gjithë secili prej nesh mënyra për të kaluar kohën. Një prej tyre është edhe janë dhe videolojrat apo video game, siç i njohin le të themi brezi më i ri. Por ka një varësi gjithmonë në rritje ndaj këtyre videolojrave, çka po ndihet edhe në Shqipëri. Gjithmonë më shumë familjar, prindër janë të shqetësuar sa i takon një moshe të caktuar në fakt. Edhe kompanitë e këtyre lojrave në internet gjithmonë më shumë po përdorin disa truqe për t'i tërhequr edhe të rinjt, për t'i bërë ata edhe më të varur ndaj këtyre lojrave. Do të ndalemi pikërisht le të themi tek ky diskutim se çfarë po ndodh lidhur me videolojrat, me varësinë e të rinjve, po fillimisht do të ndjekim një material, bëhet fjalë për motrën e një djali të ri natyrisht, e cila flet se si varësia ndaj videolojrave ka shkaktuar pikërisht le të themi shumë probleme atij. Madje ajo shpreh që në një farë mënyrë i ka shkatruar atij jetën. E shohim edhe më pas do të diskutojmë me dy të ftuar. Ka 5 vjet që luan vetëm kumar. Na kërkon lek. Kur nuk i japim, ngre zëri. Debaton me babin dhe me mamin dhe mua nuk më llogarit më fare. Vetëm kur lind interesi për lek. Ka që në shtëpi nuk vjen fare dhe ne as nuk e dim ku ai gjen lekët. Prindrit kanë një vit e gjysmë që nuk i flasin më me gojë. Hera e fundit kur i kanë folur kanë qenë kur u detyruan të merrin një kredi për t'i dhënë atij 4 milion lek.
sepse kishte një muaj që nuk dilte nga shtëpia. Na thoshte se do e vrisnin nëse nuk shkonte të jepte lekët atje ku i kishte marrë. Por normalisht që babit i thanë se ato lek ai kishte vajtur t'i loste sërish. Të dy prindrit janë me ilaçe dhe situata është si mos më keq. Mua më merr lek me dhunë, më thotë do t'i kthej të nesërmen, po prapa asgjë. Ishte natyrisht një dëshmi, po duam ta zgjerojmë diskutimin sa i përket videolojrave. Thash edhe pak më përpara, diskutimi më i rëndësishëm është se si përdoren disa truqe të caktuara për t'i tërhequr dhe për t'i përthithur në një farë mënyre të rinjtë dhe adoleshentët, që është edhe mosha më e riskuar, le të themi, ndaj këtij fenomeni. Do të kemi Henry Telharaj, më falni, drejtor në Këshillin Shqiptar për problemet e lojrave të fatit. Përshëndetje Henry, mirë se vjen Shqipëria Live. Erjona, përshëndetje Flori dhe ju falenderoj për këtë transmetim live. Ndërkaq që nuk e di, regjiat ma konfirmoj, nëse kemi dhe Ergjys Mërtirin, është edhe Ergjys Mërtiri, sociologu mirënjohur me cilin fakt diskutojmë her pas here probleme dhe fenomene të mpreta sociale. Ergjys, të përshëndesim. Përshëndes dhe më. Mirë se vjen. Henry, e nisim bashkë, do donim ta kuptonim se sa është rritur varësia ndaj videolojrave fillimisht. Përshëndetje. Atëherë, normalisht periudha e karantinimit na ka gjetur të papërgatitur psikologjikisht për ta përballuar këtë situatë. Dhe ndoshta lodhja dhe raskapitja psikologjike e ardhur nga kjo situatë te prindrit, veçanërisht ka sjellë dhe një neglizhencë të tyre ndaj qëndrimit ndaj fëmijëve, pra ndaj përballimit situatës familjarisht. Po ne nuk duhet të harrojmë se prindrit në këtë situatë kanë përgjegjësi të dyfisht. Pra ata kanë përgjegjësi për mirëmbajtjen e tyre psikologjike, për mirëqenien e tyre, por edhe të fëmijëve të tyre. Normalisht kjo neglizhencë e tyre dhe kjo raskapitje sjell ndonjëherë edhe tolerim te fëmijët, për shembull në rastin konkret ne marrim te lorat online. Ka një rritje të madhe, jashtëzakonisht të madhe të lorave online gjithë këtë periudhë dhe ka një tendencë shumë të madhe të fëmijëve, cilët janë përqendruar akoma dhe më shumë. Nuk duhet të harrojmë faktin se Organizata Botërore e Shëndetësisë në vitin 2019 varësinë patologjike nga lorat online e ka klasifikuar si një sëmundje. Pra është në rangun e varësive më të larta të shëndetit mendor. Dhe nuk duhet të anashkaluar absolutisht kjo gjë. Patjetër. Por ajo që unë desha më shumë të vija privat dhe risku më i madh nuk është këtu. Risku më i madh është se industria e kumarit apo industria e lorave të fatit ka rritur agresivitetin e saj te lorat online. Ata kanë prekur dhe kanë shfrytzuar këto momente, duke qenë se dhe sportet janë mbyllur, nuk luhet më futboll dhe industritë e basteve nuk mund të punojnë më me bastet, kanë gjetur një truk shumë të këndshëm për ta, i cili është shumë i dëmshëm për gjithë fëmijët edhe familjarët, në të cilën ata investojnë dhe sponsorizojnë kategori lojrash online të ndryshme. Për shembull, shiko, ndalemi pak tek shqetësimi i prindërve nëse është e mundur. E përmendet ti. Besoj keni patur shumë telefonata gjatë kësaj periudhe se sa le të themi periudhat e mëparshme apo jo. Duam të kuptojmë se cilat janë shqetësimet më të shpeshta që kanë prindrit. Po, Erjona, në fakt, organizata që unë drejtoj, Këshilli Shqiptar për problemet e lorave të fatit, është një organizatë e cila merret me trajtimin e varësisë nga lorat e fatit. Dhe sido që të jetë edhe për këtë problematik ne kemi pasur telefonata. Ndaj dhe karantinimi ka sjellë disa efekte pozitive dhe negative dhe te individët me varësi nga lorat e fatit dhe te familjarët e tyre. Çfarë thonë për shembull familjarët, Henry? Konkretisht kur flasin me ju, cili është shqetësimi? Atëherë problemi është shqetësimi kryesor është ndikimi shumë i madh që ka smartphone-i dhe lorat e fatit online ilegale. Duhet të theksojmë ilegale, se normalisht ne e dimë që nuk janë më të lishme në vendin tonë dhe qëndrimi në smartphone në mënyrë të tepruar i ka shkaktuar shumë probleme dhe normalisht dhe zhvillim të varësisë. E kuptoj. Po me që jemi këtu tek pjesa e varësisë, si në një farë forme targetohen pikërisht fëmijët, adoleshentët konkretisht, ata të cilët janë plus 18. Po, atëherë, Flori, te pjesa e varësisë të lorave online, doni të thonë, jo lorave të fatit. Apo jo? A kemi ne për shembull, Henry, një statistik sa ka shkuar kjo rritje e përqindjeve të fëmijëve të cilët shpenzojnë kohë? Statistik, një studim të brendshëm ne nuk kemi në lidhje me këtë, por siç desha unë të t'ju theksoja më përpara, ka një rritje të frikshme nga kompanitë e lojrave, pra gaming, nga kompanitë e lojrave për këtë periudhë, dhe mbi të gjitha shqetësimi më i madh, sepse i varësia nga lorat online është vetëm
është një problem, por maja e icebergut nuk është këtu siç e shpjegova. Ka një rritje të agresivitetit të industrisë së kumarit dhe unë kam sjell disa shembuj në të cilat mrekulli, ndalemi këtu Dalimi tek shembujt, që t'i shohim konkretisht edhe të na i shpjegosh, që ta bëjmë edhe më të thjeshtë dhe më të kuptueshme. Pra shqetësimi më i madh, dhe do ta shohim në fakt se si funksionon këto momente, është që përmes këtyre videolojrave që duken të pafajshme nga prindrit ose duken, le të themi, të padëmshme për fëmijët, aty kanë në një farë mënyrë truqe dhe mënyra se si ti tërheqin dhe ti përthithin për të luajtur në fakt kumar online, apo jo? Kjo është ideja. Po i shohim bashkë dhe të na e shpjegosh se si funksionon. Ja, po shohim pikërisht një lojë, një videolojër në këto momente. Po, në qoftë se do vëmë re me kujdes atje ku e lëm te njëra si fillim që të mundojmë ta shpjegoj. Po, nëse mundet regjia ta ndaloj. Atëherë, kjo lojë që kemi në ekran tashmë, kjo është Fortnite, është loja më popullore në tregun e lojrave online, pra videogameve. Dhe normalisht është duke u ndikuar nëse ne shohim shifra të cilët personat veçantë, duke qenë se teenager, adoleshentët janë ata që i luajnë dhe i frekuentojnë më shumë këto lojra, kanë tendencën që sponsorizojnë me para, duke i stimuluar ata edhe më shumë drejt lojrave. Pra, dhe normalisht këta individ, këto stimuj armen do t'i dëmtojnë jashtëzakonisht psikologjikisht, sepse e marrin jetën shumë lehtë, në sensin që ne thjesht po luajmë dhe ardhurat vinë direkt në xhepin tonë. Pra, ti Henry do të thuash që i rriten pak me idenë që ti mund të hedhësh para edhe në një lojë dhe mund të marrësh para mbrapsht. Pra të Ti fitosh. mund të marrësh para në një lojë dhe fare thjesht pa u munduar fare ti mund të rish para një ekrani dhe ti mund të fitosh lirishëm. Okej. Në këtë rast për shembull çfarë kemi? Në këtë rast ne kemi kemi një lojë online ludo e cila është duke në Indi mbi të gjitha dhe në vendin tonë është duke hasur një problematik shumë të madhe të të rinj, të cilët luajnë multiplayer me njëri tjetrin, është bërë shumë popullore, por problemi më i madh kjo ka nisur si një lojë mos u nxe. Ndjes vetëm për konfirmim, ludo është kjo që po nxjerrin të gjithë në rrjetet sociale që vendosin një numër dhe të bëjnë ftesë. Po. Kjo është bërë shumë virale. Po, është shumë. Ajo tipikisht është loja mos u nxe, por duke parë përdorimin masiv të individëve te kjo lojë, duke shfrytzuar periudhën e karantinimit, ne shohim që ajo video tregon që është vendosur dhe një lojë tjetër, mini lojë e cila ti thjesht me hedhjen e zareve ti mund të fitosh moneda kibernetike. Nuk flasim për financa reale, themi moneda kibernetike, po gjithsesi ideja krijohet në këtë rast, ideja krijohet se ti mund të fitosh fare lehtë, qoftë edhe nga videogame apo lojra online mjaft të thjeshta. Çka do thotë që i nxisin dhe i tërheqin gjithmonë më shumë drejt lojrave të fatit, në këtë rast online. Mu duk sikur the pak më përpara Henry që multiplayer, pra mund të luajnë lojtar të ndryshëm, dikush le të themi në Shqipëri, dikush në një vend tjetër të botës apo. Po, në video në sepse realisht nuk kam informacion, kështu që mund të ketë shumë njerëz që nuk i kanë luajtur kurrë këto lojra dhe nuk i kuptojnë, prandaj. Po, dhe ka shumë prindër që nuk e dinë që fëmijët e tyre i luajnë këto lojra. Ja një prej tyre, po shqyr, falë zotit, fëmija im është i vogël ende për të luajtur të tilla lojra. Nuk e di nëse regjia ka dhe një tjetër që mund ta... Okej, shojmë edhe këtë tjetrën, Henry. Po. Çfarë kemi këtu? Ky është një shembull shumë konkret, që të gjithë besoj se e kemi luajtur këtë lojë në jetën tonë, apo jo? Asnjëherë për veten time. Po na shpjego lutem. E ke luajtur diçka të tillë, që hedh topat me ngjyrë dhe po. Okej. Kjo është ideja. Nëse shohim, është shumë atraktive nga ngjyra dhe është një nga ato lojra tradicionale që kemi luajtur kur kemi qenë të vegjël. Por problemi dhe shtimi këtu dhe agresiviteti i industrisë së kumarit ka bërë që nëse ti fiton apo ti krijon eficiencë të lartë të lojë, ti mund të fitosh para kesh, siç e shohim në ekran që është rreth $20. A të fitosh kesh për e vërtetit të të vinë para në xhep? Po, a e shef që është $20? Po, $20, po. Duke kërkuar që ti të fitosh $20, mund të fusësh lehtësisht numrin e kartës së kreditit. Normalisht do janë truqe që ti të fillosh edhe më shumë janë stimuj që ti të fillosh edhe më shumë të luash. Patjetër, por gjithsesi po flasim që një adoleshent edhe një fëmijë nuk e ka kurse si një kartë krediti, ëh, pastaj kalojmë në një moment tjetër, kështu që është e drejtë Erjona, por evidencat jashtë shtetit apo të paktën Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në Angli problemi më madh është që varësia e lartë krijon edhe mosakordenca në familje dhe prindit detyrohen në një farë mënyre që merre kartën time të kreditit thjesht më litë i qetë. E kuptoj. Henry, dua të pyes pak natyrisht Ergysin, lidhur me dëmin që shkaktojnë këto lloj lojrash, nëse në një farë mënyrë psikologjikisht, domethënë këto truqe janë në një farë mënyrë duke luajtur me subkonsciencën e këtyre fëmijëve, këtyre adoleshentëve apo jo, për t'i bërë gjithmonë edhe më të varur apo jo. Sigurisht, ky është një treg
Dhe marketingu është mekanizmi kryesor nëpërmjet të cilit prodhohet një treg, pra zgjerohet një treg. Kam parasysh shumë teori mbi marketingun, të cilët thonë që nuk është se në treg futen thjesht janë disa aktorë dhe ofertuesit ofrojnë atë çfarë ka nevojë tregu. Jo, tregu prodhohet dhe ofertuesit shpeshherë nuk është se i përgjigjen kërkesës, por prodhojnë një kërkesë. Dhe nëpërmjet marketingut prodhohet klienti, domethënë i induktohen klientit dëshira, qefe, argëtime, të cilat ai nuk i ka në një gjendje normale dhe por duke parë, duke i konsumuar nëpërmjet ekranit, ai gradualisht fillon t'i ndjejë si nevoja dhe përfshihet në këtë lojë. Pra, nëpërmjet këtij lloji marketingu zgjerohet rrethi i njerëzve të cilët blen apo i kërkojnë këtë lloj shërbimesh. Dhe pastaj kështu rriten fitimet e kësaj lloj industrie. E kuptoj. Ergjys, do doja të ndalesh pak në një farë mënyrë tek edhe tek pasojat psikologjike që mund të kenë këta adoleshentët dhe fëmijë. Nuk e di studimet se çfarë tregojnë në këtë këndvështrim. Bëhen më agresiv, pra duke qëndruar me orë të tëra, duke u fokusuar aty. Jo vetëm agresiv, shiko, domethënë në përgjithësi të ndeturit ose më saktë shpenzimi i gjatë i kohës në botën virtuale, pra online, në internet dhe kryesisht tek videogame, se pjesa më e madhe e të rinjve dhe fëmijëve shpenzohet në video game, paktën nëpër botë. Kjo prodhon varësi dhe si çdo varësi e tha dhe zotëria më parë është sëmundje. Duke qenë sëmundje ajo jo vetëm të merr dhe të vjedh kohën, por ajo ndikon mbi psikikën e fëmijës, jo vetëm fëmijës, edhe të rriturit, nëse harxhon kohë shumë. Patjetër. Dhe pra ti kthehesh gradualisht në një ingranazh i kësaj lloj mënyre të komunikimit apo ingranazhi i teknologjisë të cilën ti përdor. Dhe nga ana tjetër pastaj gjithë psikika jote është e papërgatitur për të përballuar orë të tëra të cilat ti shpenzon këtu. Nga ana tjetër kjo të gjitha pra varet edhe nga llojet e lojrave që luajnë, po shumica prej tyre kanë efekt negativ. Për shembull, ka shumë lojra të cilat janë të dhunshme. Unë vetë kam parë në smartphone dalin reklama lojra të cilat kanë jo thjesht dhunën, pra nuk është se janë thjesht lojra me luftë. Ne kemi studime të cilat flasin për filmat dhe luftë dhe efektin negativ që kanë. Pavarësisht se edhe kjo është çështje e debatueshme, por ka lojra të cilat janë lojra në gjykimin tim psikologjikisht problematike. Për shembull, kam parë lojra ku merret një person, një kukull dhe dhunohet, lidhet me zinxhir, çahet ndrysh, goditet me sopat, njolla gjak. Kjo nuk ka lojë. Po pra, kjo që nga e tmeshme. Është horror, domethënë është lojë horror dhe jo vetëm kaq, po ato pra loja përmban brenda, unë jam terrorizuar kam parë. Përmban dhe britmat e viktimës, përmban dhe një lloj ndoshta shpeshherë talle me viktimën ose viktima me lojtarin që e dhunon, pra ti s'po e dhunon dot si duhet. Pra një lloj loje e cila kultivon perversionin dhe si të tillë kanë parë disa, domethënë. Dhe më fal, ta themi që jo vetëm kaq, po nxit dhunë edhe mund të prodhojnë në të ardhmen njerëz të dhunshëm që mund të bëhen dhe kriminal, po, që mund të bëhen kriminal. Okej. Domethënë përveç se kriminal është një gjë, pra mund të jenë shumë njerëz kriminal, por njerëz cilët e kanë psikologjikisht, pra ndjen kënaqësi nga ushtrimi i dhunës, ky është çrregullim psikologjik i cili përfshin dhe krimin brenda, domethënë mund të prodhojë dhe mazokizëm, pra dëshirën për të dhunuar, dëshirën për të bërë bulizëm, ka shumë elemente negative që ndikojnë nga kjo. Ne Ergjys edhe vet, po të ndalim në një moment ne edhe vet po ta kujtojmë. Nëse do të jeshim duke luajtur një video game, është gjithmonë ai i nati nëse ti humbë diçka, o do përplasësh levën, pra nxit agresivitet. Por a ka ndonjë lloj studimi, ndoshta për ty, po edhe për Henrin gjithashtu, i cili thotë se në subkonsciencë këta fëmijë të cilët luajnë më shumë me video game, janë të prirur që të luajnë nesër pas nesër me lojrat e fatit? Po patjetër që po, shiko, vetë ajo të themi instinkti të fituarit, kur ti fiton kredite, çdo kush besoj e ka menduar këtë, kur ti fiton kredite në një lojë apo ku diun jetë apo çfarë fitohet në këto, ti shpeshherë mendon këto, por sikur të ishin para gjithë këto gjëra që kanë fituar. Dhe kjo sigurisht që është një ngasje dhe të shtyn drejt idesë që ti mund të fitosh duke luajtur, pra edhe duke aktuar edhe duke fituar. Dhe edhe nga ana e formimit dhe edukimit kjo është një problem, sepse
ndryshe nga ç'është dhe ç'funksionon jeta, ku ti fiton duke punuar, kjo të themi edukon fëmijët në një filozofi të mbrapsht ku ti mendon se mund të fitosh edhe duke u argëtuar. Pra, në vend të shpenzosh për të argëtuar, ti argëtohesh dhe njëkohësisht e fiton. Dhe këtë lloj filozofie në Shqipëri kemi shumë të përhapur tek të rinjt. Ka shumë të rinj të cilët duan të bëjnë para me rrugë të shkurtra dhe para të mëdha që të bëjnë atë jetën e luksit dhe qefit që e shohin nëpër televizion. Kjo në gjykimin është çedukim shumë i madh i fëmijëve. Por megjithatë nuk është vetëm çështja e çedukimit. Unë kam ngul shumë tek problemet psikologjike që lindin nga kjo. Ka, për shembull, në vende të zhvilluara siç është për shembull Korea e Jugut, është problem shumë i madh nga që teknologjia atje është shumë e zhvilluar dhe fëmijët janë shumë të varur prej teknologjisë. Është vërtet problem dhe ata e kanë futur në lënd edukimin nëpër shkolla si të mbrohemi nga teknologjia. Dhe pra kanë lëndën e asaj që e quajnë etik e përdorimit të internetit dhe objekteve teknologjike. Patjetër, se është ndruar në një fenomen problematik. Sigurisht që po. Dhe përveç kësaj ka klinika të cilat kurojnë fëmijët që kanë varësi nga videogemet dhe përdorimi i internetit. Do thonë, janë klinika të cilat sigurisht duhet të jenë për njerëz që kanë para, goxha sepse janë të mëdha, kanë parqe, ku fëmijët mësohen të dalin nga ajo lloj jete virtuale që bëjnë në dhomën e tyre, por të jetojnë pranë natyrës dhe të fillojnë të duan pak ka shumë të dëshirojnë natyrën. Jo, mbetemi pak këtu, ke shumë të drejtë, se po ne prandaj dhe vendosim ta diskutojmë sot, se pranë natyrës do ishte super dhe do ishte fantastike, por jemi në kushtet e izolimit. Dhe ky është një problem që, domethënë, një fenomen që bëhet gjithmonë më problematik veçanërisht në kushtet e izolimit të gjatë, dhe po ndodh në këto momente që flasim. Se perfekte do ishte. Po. Në kushtet e izolimit, aq më tepër stimulohet prirja për të marrë me internetin apo telefonin apo lojrat e tjera. Sepse duhet të mbushësh kohën e para, por ka dhe një gjë tjetër, çfarë ndodh këtu. Duke qenë të izoluar, kemi një rrezik për fëmijët që mund të prodhojmë fëmijë asocial, të cilët jo vetëm që kalojnë këtë burgun që po kalojmë tashmë, por mësohen me këtë dhe çmësohen për të qenë fëmijë të socializueshëm, pra të shoqërizueshëm. Ne edhe pa izolim kemi pas, jo ne, po gjithë shoqëritë moderne, patjetër zhvillimi e ka sjellë këtë, edhe interneti vet, Okej. Nëse ne deri dje prindit na bërtisnin pse rrinim gjithë ditën rrugë, ne sot ju bërtasim fëmijëve pse nuk del, domethënë sepse rrin gjithë ditën me telefon dorë dhe nuk. Dhe tashmë, më fal, nëse duke ndetur gjatë dhe çfarë bën kjo të shtyn tek përdorimi i elektronikës. Dhe duke u mësuar të jetosh në këtë mënyrë, ti e ke të vështirë të rikthehesh një gjendje normale ku të socializohesh me të tjerë, dhe ky është një problem shumë i madh. E kuptoj. Për ta mbyllur, Henri, diçka shumë shkurt për ta mbyllur diskutimin, se natyrisht ky është diskutimi i gjatë, po tham, është po bëhet gjithmonë më i prekshëm në këtë periudhë izolimi. Ndonjë mas parandaluese ka, ose ju vetë çfarë këshilla shihni për gjithë prindrit që na ndjekin në këto momente, se njerëzit në fakt janë nëpër shtëpia, duan s'duan janë nëpër shtëpia. Po, atëherë masa parandaluese patjetër që nuk ka për momentin, se siç e thash nga gjeti pa përgatitur gjithë. Gjithsesi unë kisha 3 këshilla, miles 4, të cilat së pari do të ishte që prindrit apo familjarët të ndërtojnë një rutinë pozitive dhe një organizim të ditës. I dyti të ndajnë detyra dhe përgjegjësinë në familje, secili të marrë përgjegjësitë e tij, dhe së treti që dhe një nga gjërat më të rëndësishme është që të bëjnë një rol model shumë i mirë. Nëse është vetë prindi i cili ri në telefon dhe bën scroll në Facebook apo Instagram gjithkohës, po. Si mund të mendojmë se fëmia nuk do të rinë në smartphone? Po, se fëmia ndjek shembullin, patjetër. Dhe e katërta dhe e fundit? Dhe e katërta dhe më e fundit, të cilën unë e shoh më të rëndësishme, është që prindrit kenë shumë kujdes gjatë përzgjedhjes së lorave me fëmijët, normalisht duke parë me tendencë për t'u argëtuar me ta, zgjedhin të luajnë lora me letra, por nuk është problemi te lorat me letra, është problemi te stimujt që mund të vendosin gjatë lorave. Ne kemi pas rast të cilën ka pas prindër që gjatë lojës me letra me fëmijët, qoftë spathi apo qoftë mulaj, lora tradicionale shqiptare, ka vendosur stimun nëse ti fiton i thon fëmijës, ti mund të marrësh një çokoladë. Por padyshim nëse është gjithashtu një mënyrë shumë e keqe për t'i treguar që duke luajtur ti mund të fitosh dhe gjithashtu nxitse drejt lojrave të fatit, e ke fjalën. Po, sot nëse fëmia fiton një çokoladë, nesër e mendon sikur do fitoj diçka tjetër. Do fitoj para. Mos e drejt këshilla. Ju faleminderit shumë të dyve për gjithë diskutimin. Ndërkaq do shkojmë publicitet në këto momente. Kthehemi pas pak, kemi shumë për diskutuar.